se vini në konferencën që sot po mbahet mes Albanian Cyber Association apo shoqata kibernetike shqiptare edhe Find Bug, konferenca e cila quhet Kibernetika 0 apo Cyber 0, ku do të moderoj një diskutim me një panel shumë të nderuar mes Policisë Kosovës, punëtorëve të ish AKI-s, agjencionit pra të Inteligjencës Kosovës, TikTokut edhe agjencionit për informim e privatësi, ku do të flasim se a është e mundun sot në sfidat në cilat jemi ku të gjitha të dhënat i japim shumë shpesh online, po edhe kur ka kaq shumë kamera në për rrugë dhe do të shtohen në vijime sipër, a kemi siguri njëjtë sa kemi edhe privatësi, sa mund të ta kemi të garantume si qytetarët Kosovës që vendet ku shkojmë na me i dhënë dhënat tona, vendet ku pritet prej neve me i dhënë dhënat kishe për shkaqe sigurie, a na ruhet neve privatësia. Kjo është diskutimi i sonte, edhe do të filloj me Krenare Sogojevën, dërmakun, e cila është saktësisht ai agjencion në shtetin tonë Krenare që munohet edhe transparencën dhe informacionin me shty përpara, po edhe privatësinë. Sa është e mundum kjo me u bo sot, qaj balanci apo mundet me u arrit edhe çka janë sfidat e ju janë këte? Faleminderit jetë, përshëndetje për gjithë, po në fakt Agjencia për Informim e Privatësi, institucion i pavarur që i përgjigjet Kuvendit Kosovës për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit për çështje dokumente publike dhe ligjit për mbrojtjen e dhënave personale. Pas parasysh që këto dy të drejta i ndajnë një linjë shumë e hollë, andaj edhe kujdesi duhet të jetë shumë i shtuar, sidomos në rastet kur ne dëshirojmë të jemi shumë transparent, e në fakt mbi bazën e transparencës shkelim një drejtë tjetër, e cila është edhe dhënat personale të qytetarëve tonë. Sfidat të cilat përballemi normalisht nuk janë të pakta, e para edhe mbi të gjitha është vetë ndërgjegjësimi qytetar, për sa i përket mbrojtjes së dhënave personale në veçanti, nga se çështja në dokumente publike dhe transparenca është një temë e cila është folshëm, është bëshëm në Kosovë, edhe në vazhdimsi institucioneve ju bëhet thirrje që të jenë sa më proaktiv, të publikojnë dokumentat që i prodhojnë, e nga njëherë institucionet në emër të transparencës shpesh na ka ndodhur që edhe bëjnë shkeljen e të dhënave personale. Kjo ndodh kryesisht në ato rastet kur ata këto dhëna i qesin përmes listave të subvencioneve apo listave të tjera ku dojnë të tregojnë ndihmën që ju bëjnë qytetarëve, e në anën tjetër shkelin një të drejtë po ashtu shumë të rëndësishme. Në relacion me tri institucionet që i kemi afër këtu, sa keni mujt me arrit me secilën prej tyre, me ja ngrit vëmendjen për privatësi, njëjë qysh keni arrit edhe institucionet që s'janë këtë tavolinë, që mund të jemi ne, mediat, që mund të jemi organizata tjera që marrim dhëna nga qytetarët e që ju kemi bërgj aty në privatësinë. Saktë, për sa i përket mediave po ndalem fillimisht, fatkeqësisht tek mediat sot nuk ka pothuajse në baza ditore bëhet shkelje të dhënave personale në Kosovë. Nuk është se e themi këtë dhe jemi të lumtur, pse e themi absolutisht, jemi shumë të shqetësuar pse kjo është duke ndodhur. Kryesisht ndodh te mediat online, të cilat nuk i kanë një rit e mjaftueshme për sa i përket zbatimit të ligjit për mbrojtjen e dhënave, ndërsa për sa i përket institucioneve që janë prezent, Policia e Kosovës është një përpunues apo kontrollues i madh i të dhënave personale, që do të thotë që mbledhin shumë të dhëna, e mbi gjitha mbledhin shumë të dhëna të ndihshme, përveç që kanë shumë PSO që i quajnë këta procedura standarde operative për mbrojtjen e dhënave personale, normalisht që Policia e Kosovës duhet ta ketë edhe një rregullativ të veçantë, për çka edhe bëj publike sot që tashmë në agjendën e legjislative të qeverisë me iniciativën e agjencisë ka hyrë edhe projekt ligji për mbrojtjen e të dhënave personale nga institucionet e zbatimit të ligjit, e që është rregullativ evropiane, është një regulativ që specifikisht do të rregulloj mbrojtjen e dhënave në institucionet ligjzbatuese. Policia e Kosovës deri më tani ka qenë një bashkëpunëtor shumë i mirë, por nuk mund të themi, sidomos me publikimin e emrave, fotografive të personave të cilët ose janë viktima ose janë kryes të veprave penale, rrjedhja të dhënave tek disa media në Kosovë ndodh brenda 24 orëve dhe si të tilla normalisht
është shkelje e ligjit në radhë të parë mbrojtjes dhënave, por në anën tjetër fatkeqësisht ne nuk kemi ankesa nga ana e atyre që u shkelën të drejtave, edhe çka e pamundson pastaj edhe reagimin ton në raste të tilla. Mirë po, ne bashkëpunojmë me policinë që këto raste të mos ndodhen, gjithsesi duhet një bashkëpunim më i mirë, duhet kjo regulativ që e ceka, edhe besoj që shumë shpejt ne duhet të arrijmë që t'i ndalojmë këto dukuri kaq të këqija, që në fakt direkt rrezikojnë shkelin privatësinë e në anën tjetër edhe rrezikojnë jetën e qytetarëve tonë. Për sa i përket Agjencisë për Inteligjencë, normalisht është një agjenci që po ashtu ka të dhëna personale, normalisht që konfidencialiteti është pika kyçe të kjo agjenci dhe jo gjithçka mund të bëhet publike, as nga aspekti i qasjes në dokumente publike, por sidomos nga mbrojtja të dhënave, ne kemi edhe një trajtim të veçantë ndaj kësaj agjencie. Nuk do të flas më shumë për këtë agjenci e cila besoj që në të ardhmen është e gatshme edhe të hapet me disa të dhëna që janë në interes të publikut e jo për interesin e publikut apo për interesin individual apo grupor. E ajo që ka shumë e rëndësishme që e kemi këtu sot edhe përfaqësuesen e TikTokut, Agjencia për informim e privatësi qysh në vitin 2023, që ka filluar një bashkëpunim shumë të mirë me përfaqësues të TikTokut. Deri më tani përmes këtij bashkëpunimi ne kemi arritur që t'i përkthejmë politikat e privatësisë në gjuhën shqipe, që është po ashtu një kërkesë jo vetëm e ligjit ton, por edhe e rregullativës evropiane, dhe të njëjta tashmë mund t'i gjeni në gjuhën shqipe, që do të thotë se secili qytetar i Kosovës kur hap një TikTok aplikacion e ka të drejtën apo përmes gjuhës së vet të kuptueshme, gjuhës shqipe, i njoftohet edhe me dhënat se ku i ruan ato, nga kush ka ndodhur kjo Krenare? Kjo ka ndodhur në vitin 2023, na veç e kemi marrë një takim me zavancën e zhatës që sot e kemi këtu. Po m'duket interesant që Shqipnia nuk e ka kërkuar, që Shqipja me ushtri. Nuk e di se Shqipnia nuk e ka kërkuar, gjithsesi është e mirë që ne kemi kërkuar, është e mirë që tashmë ekziston. Edhe po ashtu jemi duke punuar në çështjen e ngritjes së moshës, domethënë nga 13 deri në 16 vjeç, ashtu siç na përrashe legjislacioni jo nacional, sepse edhe kjo është thon ngritjen e moshës në hapjen e llogarive, po. Normalisht ne e dim që te kjo çështje fëmijët zakonisht edhe mund të gënjejnë, të qesin data të ndryshme, po gjithsesi janë kompania që e mbikëqyr atë, edhe normalisht ne që mund të reagojmë në rastet kur gjejmë edhe identifikojmë se po bëhet një keqpërdorim i tillë. Në anën tjetër unë besoj shumë, ne jemi duke vazhduar këtë komunikim, po besoj shumë që edhe në takimin e sotëm me zhatën që do ta zhvillojmë, do t'i hapim rrugë përsëri një komunikimi që e kemi nisë dhe ta shohim edhe mundësinë e caktimit të një ndërlidhësi zyrtar për Kosovë që do t'i shpërbej pastaj jo agjencisë vetëm, por Policisë së Kosovës dhe institucioneve tjera legislatuese, jo vetëm në mbrojtjen e privatësisë, por edhe në uljen e krimit në Kosovë apo parandalimin e krimit në Kosovë. Gjejgj Nestor, është hera e parë që TikToku e ka një përfaqësues të vet kështu në publik të Kosovës, kështu që faleminderit që ke ardhur në Kosovë, edhe që ju ke përgjigj, është hera parë që unë po ndëgjoj që TikToku ju ka përgjigj në institucionit të Kosovës me një kërkesë për me i bo politikat e veta, jo vetëm gjuhë tjera, mos me prit që Kosova duhet me kuptu serbishtën për shembull, po me bo në gjuhën shqipe, politikën e vetë për me kuptu juzerat e Kosovës. Duhet me ta pranu që na që jemi në këtë panel nuk jena nështë ta përdorusit ma të mdhaj TikTokut, është një gjenerat e re e Kosovës që me të madhe është tu na kallëzu neve prodhues të lajmeve për shembull që ky o veni që duni me na informu nëse doni na me qenë të informuar, është fascinante sa shpejt po rritet TikToku. Në anën tjetër, kjo ju bjen juve për Kosovë një farë përgjegjësie të cilën duhet ta pyet që është evidente edhe për vende tjera. Qysh mundeni me balancu nevojën e një platforme si TikToku që qëllimin e ka sa ma shumë me u shpërnda, me atë që me u siguru që nuk bëhet mjet që e them privatësinë edhe mjet rreziku për sigurinë e trive, sidomos sepse në Kosovë masovisht trit nën 16 vjet, shumë prej tyre nën 16 vjet e përdorin TikTokun. It's really important for us to look at these issues of safety and young people. And I will say that
in the US, at least, our CEO did mention that in that market, the average age, I believe, is 30 and growing. And the Pew Research Institute, I believe, also mentioned that. Again, that's the US market. But I think it reflects, at least anecdotally, what I'm also seeing socially, that before people were sending a lot of links to TikTok content to their friends, and now I think those older people are also on the app increasingly. But that's not to say that young people still aren't a priority, but I think it's also just something that's interesting about TikTok and who's on it, that it's also people who are a little bit older as well and are interested in different types of topics. On the issue of young people, that's one area where we've tried to focus a lot of efforts. We're the only platform that actually reports the number of users who are underage that we remove from the platform. And you can see that in our transparency reporting and our community guidelines enforcement report. I believe in the third quarter of last year, we removed over 20 million alone, just in that quarter. And so the total amount that we removed last year, I think, was something like 77 million people for being underage, being under 13 on the platform. So it's something that we have been more aggressive about, I think. And again, as I mentioned in the presentation, there's a number of different approaches that we take to that issue. And then we also try to design for younger people in mind. And so, for example, we recently put in changes on screen time. So originally we did research with experts on the question of screen time and how much is too much, and there really isn't an international consensus that has developed on that particular topic. But when we talked to young people and their parents, they said that they want to be able to make decisions about how much time they spend online. So if they're studying for an exam, for example, they want to restrict their amount of time that they're on, but if it's a rainy day on the weekend, they want to be able to spend more time. So originally we put in this dashboard so that they could set their own limits, but then we also went further and introduced more friction into their experience by putting in a 60-minute default limit for the users under 18. So when they hit 60 minutes, they have to enter in a code to continue. Now that's a bit different from the code controlled by a parent that I mentioned. That is a hard stop. That stops you completely in your tracks. But this code, the young person I think they know that code, but the idea is to stop them to think through what they're doing, because they tell us that they want to think, is this a good use of my time? Should I do something else? There's a process that they go through where they're thinking through their own sense of agency online. But that's one of the things that we've been doing to try to introduce more friction into that process, in addition to the harder controls that the parents can put on the account to just completely stop not only screen time, but also certain interactions and other elements of their use of the platform. So that's one way we do that, and that's through, again, research with other entities like the Boston Children's Hospital, for example. So it's something that continues to evolve, though, and we introduced a youth council recently. So I mentioned we have some regional councils that we talk to around the world about our community guidelines and how we keep people safe around the platform. But last year we introduced a youth council to try to get direct feedback from young people about their experience. And so I think we're going to get more feedback from them now that that's been established. So I think it's like, watch this space, there will be more evolving. And we were happy to do the translation into Albanian. We're not that young anymore, but we were still kind of young for a while. And I think we've been engaging more. I know that my other colleagues have come to Kosovo as well, maybe not in public, but have had meetings as well. Mm-hmm. So it's something that we are focused on. Thank you. I hope you're going to keep coming back, because we need your input in the young bureaucracies we are building around these matters. Burim, prej gjithë panelit ton këtu, ti je një njeri që ki përvoj punë qeveri, ki përvoj punë në parlament edhe në AKI. Kështu që unë e prespi me na kallëzu drejtën, që kjo punë që kjo kulturë që i kemi na kështu jashtë institucionale, ku na kemi qef mu fry kur marrim vesh diçka. Kena qef mja kallëzu mahallë sekretet. Në përgjithësi kështu, jemi kulturë që privatësinë edhe sigurinë
s'kena kur far barriere, shkon te mjeku në mramje i kallzon gruz vet për pacientat që i ka pas, apo i kallzon kojshive. Qështu jemi na? Në që ato institucione që ki punu ti, ku njerës pritet me i majt mu bo shtete, me i majt sekretet, si në AKI, edhe në qeveri, kur ki punu në ministri. A menon që jena ndryshe, krahasim me qysh jena jashtë institucioneve? Nështë ta ma mirë me shku me se pytje. Po, në faktën po besoj që, si ku se thatë, ka disa institucione në Kosovë cilat kanë mandat depërtimi në privatësinë e qytetarëve të Kosovës, dhe po flasë për qytetarët e Kosovës me theks veçantë, edhe kjo pasaj dahet prej mandatit që kanë. Disa e kanë për çështje strategjike, ose siguri strategjike, sigurisë kombëtare, të tjerat e kanë për çështje penale, hetimit, krimit e të tjerave, dhe institucione tjera pasaj që janë mbikëqyrëse, sikur se për shembull Inspektorati Policor i Kosovës. Dhe ai si institucion ka mandat të hyrjes ose depërtimit të privatësisë të njerëzve, por se me fokus veçantë tek Policia dhe tek disa ose një kategori e caktuar që lidhet me. A mundesh me na bëj listën e krejt institucioneve për shembull që bojnë përgjime? Për me ditë na krejt kush mundet Kosovë me bëu përgjime, edhe që ato po më intereson çush i vlerëson ti, a janë me integritet, a janë sigurta që ato përgjime? Unë po besoj që përpas përgjimeve të telekomunikimeve që quhen përgjithësi, është jashtëzakonisht më rëndësishme edhe depërtimi në hapësirat ku secili qytetar pret që ka privatësi. Pra në banesa ose në shtëpi, banimi, në objekte private, hapësira jo publike që janë qoftë private, qoftë përdorura nga individ, dhe të cilat duhet të garantohen se depërtimi aty është me vendim gjyqësor apo me procedurë gjyqësore, qoftë se ka institucione që marrin vendimin ose miratimin prej gjykatës supreme, ka të tjera që marrin nga prokurori apo varësisht prej mandatit që kanë. Por po, do të thotë në përgjithësi është policia me prokuria që kërkon ose që e lejon, është AKI-ja, është IPK-ja, dogana dhe institucione të cilat qoftë janë duke u ndërtu. Besoj që shpejt edhe Ministria e Mbrojtjes ka me pas mekanizëm të tillë me kalimin shpresoj shpejt ligjit për Agjencinë e Mbrojtjes, Agjencinë e Inteligjencës së Mbrojtjes dhe Sigurisë, edhe në aspekt tjetër që është tepër me rëndësi këtë pjesë, është se jo vetëm shteti, sepse kur flasim për sigurinë kombëtare dhe privatësi, gjithmonë e mendojmë se shteti mund të ta shkel ose ndërhyj privatësinë e individëve. Por mos harrojmë se kryesisht për shkak të nivelit jo tepër të avancuar të vetëdijsimit për ato që thatë ju, ne vetë tregojmë, nuk jemi të saktë ose nuk jemi të kujdesshëm në mbushjen e aplikacioneve, formularëve, aplikimeve e të tjera që janë pajisje smart, por po ashtu është edhe aspekti tjetër që ka të bëjë me aktet jo shtetëror, pra që mund të jenë organizatat ndryshme që kanë qëllime qoftë ideologjike, qoftë krimi transnacional, qoftë krimi të organizuar vendor e të tjera, apo edhe shtete, pastaj dalim te pjesa tjetër që janë shërbimet e jashtme ose shërbimet e shteteve të huaja, cilat normalisht ndohen ato që janë partnere, ato që janë kundërshtare, edhe disa mund të jenë neutrale, varësisht prej qëllimeve që kanë. Ka raste që ka shtete që kanë ndërtu ato që quhet FISA, Foreign Intelligence Surveillance Acts, pra kanë bë akte ligjore për shërbimet e jashtme të inteligjencës në vëzhgimin ose survejimin e qytetarëve të atij shteti. E ka dalë. Neve në Kosovë, do me thonë, a bën me të folë kështu me gjuhë të popullit, me arë shpionat pes jashtë, me dashtë me të marrë informata, kur gjë sinal, edhe zyrtarisht, këtë shpionat e botës mujnë me punu në Kosova, po? Ja, normalisht që i nazë për ndryshe nuk është ekzistu Kosova. Po, çka po flas është për një nevojë ndoshta për avancim ma shumë. Po s'kena ligj, do të me thonë që s'kena ligj, që to Surveillance Act. Act. Kësaj pjese, për cilën po flas, pra edhe për nevojën e avancimit të kornizës ligjore,
edhe të partneritetit, pra sepse këtu flasim për kur shteti Kosovës i kryen punët për një shtet tjetër, edhe se si rregullohet ajo pjesë. Por mos harrojmë atë tepër me rëndësi edhe sjellja e individit, do thotë është tepër me rëndësi që ta them se muri klasik me sigurisë kombëtare dhe privatësisë nuk ekziston. Na po flasim për një balancim, edhe fakti që flasim për balancim, ne po flasim për rritje të kontrollit që ajo mos të abuzohet dhe mos bie në duart e qoftë kundërshtarëve ose shteteve armiqësore, qoftë organizatave terroriste, krimit organizuar transnacionale të tjera, apo individëve që mund me abuzu. Pra, është mirë që krenaria është, për shembull, agjencia e saj është fakt publik, kështu që s'pe ekskluzive, domethënë ka pas rast kur ka bë job ose ka dënuar edhe AKI. Në këtë rast për mos transparencë, pra për të kundërtën e asaj që po flasim. Veç diçka, do me thonë kohët krenarës e keni bërë këtë dënim ndaj agjencionit për inteligjencë. Dhe kjo, pse po e them këtë, është koha të kontrollit, edhe rritjes së kontrollit. Edhe si bëhet kontrolli, mendoj që janë mekanizma që duhet vazhdimisht më zhvillu. Atë kujtohet për çka ka qenë gjoba? Për mos transparencë. Mos transparencë. Për mos transparencë. Jo pse i ka qitë informatë. Jo, thash, po dhe? Jo, se ka qitë. Po kontrolli i mbrëmshëm duhet vazhdimisht me u forcu edhe më rrit, edhe është jashtëzakonisht me rëndësi që në këtë institucionet që kanë mandat depërtimin privatësinë e njerëzve, kontrolli me qenë sa ma strikt dhe sa ma rigoroz, edhe mundësisht mas me qenë shok me shefat. Me qenë kontrollues, jo asistent. Kjo është tepër me rëndësi. Kontrolli parlamentar që unë besoj që fatkesisht ka pas në vazhdimsi ranje të kvalitetit, dhe po flasë kvalitetit profesional, jo politik, sepse politik qytetarët i zgjedhin, por në kuptimin e rritjes së personalitetit në kontroll parlamentar është jashtëzakonisht me rëndësi. E ki fjalën për kontrollin mbi këshyrjen parlamentare të komisioneve të parlamentit ndaj AKI-s. Ndaj AKI-s, ndaj policisë, ndaj gjithë. doganës, IPK-s, institucionet që kanë mandat për me hyrë në privatësinë e njerëzve. Shoqëria civile, besoj që normalisht edhe këtë lloj konferenca apo edhe shumë aktivitete tjera dhe mekanizmat e pavarur, sikur se është agjencia për informim edhe privatësi, dhe këto janë mënyra e vetme se si e balancojnë. Pra, mendoj që ka nevojë për, po mundona me përmbledh veten, ka nevojë për disa avancime ligjore dhe sidomos në raport me shtetet tjera, ka nevojë për ngritje të vetëdijshimit qytetarëve që mos me fut dhënat personale çdo kon dhe pa kujdes ose në mënyrë të pa sigurt, dhe në njëjtën kohë rritje të kontrollit. Sepse kontrolli mbi institucionet ekzekutive apo zbatimit ligjit është vetmja mënyrë që është me siguru që ato nuk abuzohen. Pra, ka edhe njëherë po them, institucionet që merren me siguri kombëtare ose aspektin strategjik të sigurisë, duhet edhe e bojnë vetëm mandatin e vetë. Mirë. Pjesë që kanë bëjnë me hetime penale, Burim. Si policia e të tjerat, e kanë mandatin ma të fokusuar, edhe ato bojnë bazë dhe evidencë direkte për gjykim, ose për gjykat. Derisa aspekti strategjik është kryesisht i përgjithshëm edhe lidhet me sigurinë kombëtare. E di që për njerëz që dinë, disa vjetë kjo udhëheq me Inspektoratin e AKI-s, Agjencionit për Inteligjencë Kosovës, edhe e di që me rregulla dhe me ligj ti nuk mundesh me fol për punën që e ki bo aty. Megjithatë, në princip edhe në parem po tentoj me të pyet diçka për cilën për shkak kuriozitetit tem, e ti mundesh me kallëzu, a mundesh ajo me na kallëzu. Si shef i Inspektoratit të AKI-s, a ke pas rast vetëm në përgjithësi në parim me më kallëzu me u sfidu me raste kur punëtorët e AKI-s e thejnë privatësinë, edhe ti si inspektorat je dosht mu marrë me atë punë edhe me zbatu një rregull caktuar të AKI-s që ndalon
përdorimin e informatave sekrete që I menni me u abuzu me to. Qysh vepron AKI-ja në si rast? Unë përbesej që, normal, është në raste specifike, asë në shkon menja me full, po besej, se janë I thome me bëzun këtë rast, që kontrolli sa ma strikt është I domosdoshëm, jo vetëm në AKI, po edhe në polici, edhe në mekanizma tjerë të sigurisë, edhe kur po them që kontrollues nuk do të me qenë asistenta të shefave, e mendoj pasër për qëllimin më të mirë të institucionit. Pra, nëse je kontrollues, ka I herë kemi u idhënu me pjesën tjetër, po është jashtëzakonisht rëndësi që kontrolli bëhet mbi rregullat që ekzistojnë, edhe nevojën e zbatimit të atyre rregullave. A ka me pas raste në vazhdimsi besoj që secili institucion I sigurisë ballafaqohet pikërisht me këto elemente. Edhe Okej. Faleminderit që qaq sa munësh me his, po të shtyj shumë, sepse di që penalisht nxjiqet njeri nëse më përgjigjet mu në këtë pyetje. Po du me shku te Policia e Kosovës. Abdurahem, jeni institucioni që edhe para kallëzopikomit mas shumë t'i shkoj njerëz me I kallëzu sene, me I kallëzu ja policis, ja kujt. Sa mundet integriteti I informatës në polici me qeni sigurt për qytetarin që I kallëzën padrejësit ma të mëdhaja, shkon edhe ja kallëzën policisë. Faleminderit shumë. Unë do të them një sigmë të policisë. Policia është populli dhe populli është policia, kështu që ne burojmë nga populli. Që si çfarë jena na jeni edhe ju as, jeni ma të mira? Nuk kemi ardhur për ndonjë planeti tjetër, po jemi prej Kosovës, kështu që edhe ne jemi pjesë. Na folim shumë. Na folim, na kallëzojmë krejt. S'di për ju. Dallimi jon edhe I pjesës tjetër të qytetarëve është se ne kemi përveç ligjit të policisë të cilin ne jemi formu dhe funksionojmë bazë saj, ne punojmë edhe sipas kodit penal dhe procedurës penale. Gjithashtu ne në polici për funksionimin më të mirë të institucionit brenda kemi rregulla, procedura, standarde, politika të brendshme dhe kemi mekanizma qoftë të funksionimit, qoftë të mbikëqyrjes. Nëse këtë pjesë në inteligjencës unë nuk kemi thirrur, pasi që unë jam person I cili funksionoj në sektorin e në sektorin e njësisë mbrojtjes kibernetike të policisë, ku detyra jone është për mbrojtjen e infrastrukturës tonë prej sulmeve të jashtme apo edhe prej sulmeve të brendshme në polici. Atë të cilën ju e pohut se më vinë qytetarë dhe I japin informatat, unë besoj që policia I ka mekanizmat të cilat I përpunon dhe I ka mekanizmat të cilat I klasifikon informata dhe I krahason ato informata. Jo vetëm ta merr një informat çablon dhe atë të punoj me te, po I ka mënyra të cilat I krahason me burime tjera të informatave dhe në bazë autorizime policore, policia... Mirë po, nëse posti jotë është administratori sigurisë kibernetike, mund është me kallëzu atëherë nëse je për mbrojtjen jotë qytetarëve, po ma shumë policisë, që ajo është posti jotë, mbrojtjen e policisë prej neve ose sulmeve, po thojmë që ashtu, çfarë sfide keni pas? A mund është naj shembull me na kallëzu, qysh o ballafaqu policia konkretisht me naj sulm të privatësisë së vetë? Ne sulme kemi vazhdimisht, çdo ditë, çdo minutë, mos them çdo sekond, po sulme ose tentime për qasje të paautorizume në infrastrukturën tonë nga jashtë infrastruktura policisë kemi vazhdimisht. Policia ka të ndërtuar një infrastrukturë e cila është e kënaqshme, nuk ka infrastrukturë 100% apo siguri 100%. Tasha muj me të pyet, na besojmë që ekspertat më të mirë për hakeme kibernetik janë jashtë policisë. Ju nuk mundeni me pagu sa shumë ka, sa aftësi shumë specifike është kibernetika. Qysh po mundet Policia e Kosovës me 8.000 punëtor, si dush mirujt 8.000 punëtor prej sulmeve kibernetike, me bo me qfar stafi? Sa staf kiti, sa është rroga mesatare e kibernetistit, mbrojtësit nga kibernetika në Policinë e Kosovës?
Pagat janë publike, kështu që nuk do ta them këtu, por policia i ka mekanizmat e vet dhe ka infrastrukturën, qoftë hardverike, qoftë softverike, qoftë burimet njerëzore për realizimin e detyrave të tyre, të cilat e kanë me mandat, do thotë me ligjin e policisë. Do me thonë, për siguri kibernetike, gati po du me të pyet, nuk ka naj pagesë shtesë. Shumë institucione për kuptojnë që qatë kuadër duhen me pagu shtesë. Ju s'keni kur gjohë shtesë. Jo, ne kemi vetëm pagën si mas ligjit të pagave, po realisht ne jemi të motivuar me punën dhe me eksperiencën tonë të cilën kemi ndërtuar në polici për mbrojtjen e tërë infrastrukturës, jo vetëm infrastrukturës, po edhe të dhënat të cilat ne i përpunojmë, bazat e të dhënat të cilat ne i kemi në dispozicion për kryrje detyrave tona zyrtare, ne jemi të autorizuar për mbrojtjen e tyre dhe kontrollimin e qasjeve të autorizuar apo të pa autorizuar në këto sisteme tona. Si që thash më herët, ne... A është arrestu dikush në Kosovë, nëse mund është me ditë për përvojës tone, për shkak se e ka sulmu kibernetikisht policinë? Nuk me donë me këtë informat, pasi që është përgjegjësi një sektori tjetër, po ne vazhdimisht momentin kur ne kemi dyshime se dikush ka tentu ose ka fillu shkelja e do të murit tonë mbrojtës, atër ne rastin automatikisht e dërgojmë në sektorin e krimeve të kibernetike, të cilët janë të autorizuar për mi marrë masat ligjore për hetimin e veprës penale. Deri tash nuk kemi pasur rast të cilët ne kemi identifikuar që dikush ka ose ka ndërhyrë në sistemet tona, ka nxjerrë informata ose dhëna përmes sistemit kompjuterik tonë, qoftë nga jashtë apo nga brenda. Dhe në fund, do me thonë, a keni pas njëna prej shembujve të mirë që është përmend prej hulumtimit që është bo për këtë panel prej asociacionit kibernetik të shqiptarëve që organizojnë këtë konferencë, e që ka befasu për të mirë, është që me një moment caktum kur një djalë ka deklaru në TikTok, një djalë i ri ka deklaru që do me myt veten, kjo gjë ju ka paraqit jo TikTokut, po dikush e ka paraqit Policisë Kosovës. Shkoni me një masa se ky djalë po do me myt veten. Policia e Kosovës e ka alarmu TikTokun. Edhe TikToku kam edhe në këtë formë, do me thonë, është adresu problemi. Kogja interesant, po më duke që duni me reagu në kërcënimet që vinë, vetë kërcënime, me thonë këtë rast, që vinë nga rrjetet sociale, si Policia e Kosovës. Edhe pse nuk është pjesë e domenit tim të cilën unë punoj, por sektori i hetimit të krimeve kibernetike bashkëpunon me të gjitha agjencionit, qoftë jashtme apo brendshme, gjithashtu edhe me rrjetet sociale, siç është Facebooku, TikToku edhe rrjetet tjera sociale, dhe bashkëpunimi i tyre është shumë i ngushtë për çdo vepër penale e cila ose hetohet ose ka dyshime, komunikimi është i drejtë për drejtë. Normal, duke i zbatuar të gjitha ligjet, do të thotë urdhëresave e gjykatës, pasi që nuk mund çdo polis me kërku në TikTok ose në rrjetet sociale dhona ose diçka e cila nevojitet, por është zinxhiri komandues i cili ky sektor ka bashkëpunim të drejtë për drejtë me do të thotë me TikTokun, qoftë Facebookun ose Instagramin e tjerë. Abdrahim, ta thash një shembull të mirë, sepse në anën tjetër, Policia e Kosovës e ka edhe një anë tjetër të errët, që e ka një farë tradite të rrjedhjes së informacionit, sidomos në portale të caktuara. Vazhdimisht është kritiku Policia e Kosovës që rastet penale i likirat apo i rrjedh qëllimisht në portale që marrin klika me këto punë, për shkak të lidhjes që e kanë pronarët e atyne portaleve me zyrtar policor. A keni adresu na e herë polici këtë punë? Policia gjithmonë funksionon me mekanizmat e saj mbrojtës. Nuk do të thotë që gjithmonë ose 100% gjithçka është funksionale. Lidhur me rastet të cilat ju i keni përmend, unë nuk kam dëgjuar që ka filluar ndonjë hetim nga inspektorati policor, i cili është autoriteti që do t'i hetoj këto raste në polici. Por ne gjithmonë ne jemi të gabueshëm, sikur çdo kush tjetër, po jemi të përmirësueshëm në momentin kur ne vërejmë që dikun ka ndonjë gabim ose ndonjë lëshim, qoftë njerëzor, qoftë teknologjik, nuk është ndonjë konfigurim i duhur, cilën ose ndonjë gabim gjatë konfigurimit ose
ndonjë gabim njerëzor, ne përmirësohemi vazhdimisht duke mos kalu në atë shkelje ose veprën penale, me thonë pas na bëni veprën penale dhe po vazhdojmë. Por unë nuk kam dëgjuar që inspektorati policor, i cili është autoriteti për hetimin e policisë, ka zhvilluar ndonjë hetim ose ka arrestuar dikën për këtë. Krenare, lidhur me Policinë e Kosovës sidomos, a ju ka ra me shqiptu gjop? Jo, ende nuk kemi shqiptu ndonjë gjop, është fakt që agjencia bashkëpunon bukur mirë me Policinë e Kosovës, ndërsa çështja e ngritur tani është shumë serioze dhe të cilën e kemi në tavolinë për trajtim, është pikërisht kjo iniciativa jonë ligjore që e kemi ndërmarrë dhe kemi shtin strategjikët ligjin për mbrojtjen e dhënave nga institucionet e zbatimit ligjit, sepse ju mungon një procedurë mbajtjes së konfidencialitetit që kanë obligim Policia në fakt e kanë, po jo në domenin e mbrojtjes së të dhënave personale. Çka do me thonë, çka do me thonë për një njeri thjesht, procedura e mbrojtjes së konfidencialitetit, kur këta po thojnë e kena ligjin penal, njek kodi penal, çka po vyn kjo? Ajo çka nuk zbatohet në mënyrën e duhur dhe po ashtu duhet rregullohet në aspektin ligjor, më mirë, më qartë, është lënia e gjurmëve në qasjen në informata personale të njerëzve. Qa do të thë që nëse një informat vjen të një sektori caktuar, duhet të dihet personi i cili ka informatat, divizioni që ka informatat dhe nëse ka rrjedhje të informatave nga personat e caktuar, atëherë normalisht që duhet të ndërmirën masat, sepse këta masat ligjore kanë shumë mirë të, po mendoj disiplinori kanë shumë mirë të hartuara dhe të mendoj e kanë inspektoratin i cili mirët pikërisht me këtë çështje. Por ajo çka mu më tërhoqi vëmendjen gjatë këtij diskutimi janë dy gjëra. E para është që Kosova në mendsinë e saj që e ka tani, qoftë atë të qytetarëve në përgjithësi apo edhe të institucioneve, është në dy segmente. E para është që ne nuk mbajmë dhe nuk dimë ta ruajmë privatësinë tonë. E dyta është ajo që ne këtë privatësi e bëjmë publike pa vedije dhe e bëjmë në këto mënyra që u thanë se rrjedhin të dhënat nga individët të cilët duhet sistemi i krijuar duhet të lejë gjurmë se kush i ka këto dhëna dhe prej kujt po rrjedhin këto dhëna, pastaj të ndihmohet. Mirë, nalu qëtu, jetu thonë që nuk është qaq që na i rrezikojmë të fol, jetu ma dhoni janë krejt kundër të monedhës, për çka thash une, që jo vetëm që na e ekspozojmë tjetrin që na ka kallzu diçka, na ekspozojmë vetën. Cili është institucioni që duhet me na eduku? A ekziston diçka? Jena na që çdo det, bojmë fushata qysh mi mbrojt dhënat tona personale. Na qesim letërnjoftimin ton, bazë pa bazë, vende pa vende, publikojmë tona rrjetet tona sociale, na japim letërnjoftimin gjithkon, neve na vjen SMS, na bojnë reklamime të pa autorizume kompanit, ne nuk dim të adresohemi agjencisë për informim e privatësi. Kjo është ajo që sidomos institucionet publike, po edhe kontrollues të mëdhej privat e kanë obligim për mëna për mi ofru qytetarëve këto informacione për çka ne jemi të punu çdo ditë. Edhe mediat e luajnë rolin e vet, sepse edhe mediat duhet të shërbejnë si edukues të popullatës në kuptimin e mbrojtjes së dhënave personale, të pas parasysh që zhvillimi i inteligjencës artificiale, zhvillimi i teknologjisë informative sot na obligon, sikurse i obligon gjitha vendet tjera të zhvilluara që paralelisht të zhvillohemi, të mbrojmë dhënat personale në këtë kohë të digitalizimit, sepse ne këto shanse për me e publiku vetën tonë, nuk e kemi pas para disa viteve, po tash çdo herë kemi më shumë, edhe çdo herë më shumë po e rrezikojmë vetveten. Prandaj përmenda dy segmentet. E para, sa ne rrjedhim të dhëna me vedijen ose pa vedijen tonë, sa institucionet publike na i mbrojnë ato të dhëna, si na i mbrojnë në kuptimin që e thatë të rasti që ato qëllimisht i qesin dhënat, dhe ajo që është kruciale, e çka ne duhet bëjmë si shoqëni bashkarisht, sepse privatësia sot nuk është një mbrojtja e privatësisë, nuk është interes nacional, është interes global, se na po hecim, po transformohemi si shoqëni globale, është masat e sigurisë që duhet të vendosen në sistemet e aplikacioneve online, platformave të ndryshme, ku na i mbledhim dhënat qytetarëve dhe i ofrojmë shërbime qytetarëve online. Në këtë aspekt, po e përdor që për shembull në qasi aplikacione formular, çka është që s'duhet me shkruajt na? Po, një prej parimeve kryesore ligjit tonë që është vetë regulativa evropiane GDPR që njëjot,
është minimizimi i dhënave personale. T'japim ose të mbledhim si institucione, si kontrollues, sa më pak dhëna, për aq sa ne mund me kry qëllimin për çka po i mbledhim ato. Do me thonë, nëse për me e bo një kërkesë për qasje në dokumente publike shumë thjesht, duhet me ditë veç emrin e mbiemrin e personit edhe kërkesën që e bën, objektin e kërkesës, pse duhet me ju marrë numrin e të njoftimit. Pse duhet me ju marrë edhe vendi lindje sepse kemi rastet e tilla. Do me thonë, prej kësaj më të thjeshtës, po shkoj mos flas për sistemet të cilat normalisht kur fillohet të dizajnohet një program për me ofru një platformë, për me ofru shërbime, ai duhet mu dizajnu mbi bazën e këtyre standardeve të privatësisë, e që në fakt në Kosovë kompanitë IT-s që besoj me shumicë janë këtu prandaj edhe po bëj thirrje, janë ata të cilët të parët duhet edhe po që se institucioni kërkon mbledhjen e dhënave, ta dizajnojnë programin duke i mbrojtur dhënat personale, duke i aplikuar standardet e mbrojtjes dhënave personale, se vetëm kështu dhe vetëm bashkarisht, sepse përsëri mbrapa edhe inteligjencës artificiale nesër është një human, është një person, është një njeri. Ne duhet që bashkarisht institucionet, ata të cilët bëjnë programet, ti zbatojmë këtë masa, ta zbatojmë ligjin e mbrojtjes dhënave që ta mbrojmë humanitetin përballë inteligjencës artificiale që po na afrohet çdo ditë. Faleminderit. Kjo inteligjencë artificiale ekziston, si me thonë, rreziku prej diçka tillë nën mahall gjithë e kena një njerëz që ja den punë të tënve. Ose në hymje, kështu që gati si AI-në rrezikun prej dikuj që ti dim punë, e kena pas kulturalisht të instalum si që, po do është veç me bu një krahasim me këtë fakt kulturor. Burim, derisa Krenaria po i jep rekomandime që po dën me u zbatu, po jep rekomandimet kompanive teknologjisë, institucioneve. Ti si analist, tash ke dalë një kohë gjatë ki punu brenda institucioneve, jemi të po në mënyrë shumë, me thonë kështu dobishme për mu, të dhonë analiza tash si analist, konsulent i jashtëm, për atë qysh me përmirësu sigurin tonë, privatësin tonë. Çka e rekomendimet e tuja, për ku janë fusha që Kosova duhet me punun privatësi, përveç të që ta Krenaria? Çka duhet na me bo, çfarë ligje me aprovu? Çka duhet me ndru? Normalisht jo shumë më i mështu për asaj që i tha Krenaria, sepse është jashtëzakonisht më rëndësi vëdësimi, ngritja e vëdijes publike dhe sidomos tek prindërit për fëmijë edhe tek të rriturit për veten edhe për familjen e tyre. Është po ashtu jashtëzakonisht më rëndësi ushtrimi i kontrollit, sepse edhe paneli që është divers është jashtëzakonisht e mirë, sepse kemi qasje të ndryshme. Pra deri ku shteti mundet më fut ose më ndërhy në privatësinë e individëve, pjesa e dytë se si trajtohet ajo dhe a mund të shpërndahet në publik, dhe e treta se si individi vetë rrezikon jo vetëm veten duke i publikuar dhënat personale, po edhe familjen apo institucionet në cilat punon, sepse dhënat personale mund të ndërlidhen pastaj edhe me institucionet që punojnë, por po ashtu edhe me, ta themi nëse janë dhëna shëndetësore, edhe me shumë elemente që nuk janë vetëm kësaj sigurisë të fortë, hard security të në i lufte. Po është jashtëzakonisht më rëndësi, domethënë ngritja e vëdësimit në vazhdimsi, është jashtëzakonisht më rëndësi forcimi i mekanizmave të kontrollit, është jashtëzakonisht më rëndësi avancimi i kornizës ligjore në pikat ose elementet që nuk janë qartësisht të definuara në kuptimin e procedurës, sepse në kushtetut, në nenin 36 kushtetutës Kosovës, është e qartësuar e drejta e privatësisë dhe çka shteti nuk guxon të bëj në raport me privatësinë e individëve dhe se si duhet të trajtohet ajo. Jo vetëm komunikimi edhe jeta private e familjare, por edhe pasynueshmëria e banesës, fshehësia e korrespondencës, telefonisë, komunikimeve tjera janë qartësuara me kushtetut.
Dhe këto, normalisht që pasaj sa ma shumë që rritet kontrolli dhe korniza ligjore përmirësohet, aq më të sigurt mund të jemi se të paktën shteti nuk futet padrejtisht në privatësinë e individëve dhe shteti e ka edhe detyrën tjetër që të mbrojë qytetarët e vet nga shtete të tjera apo aktorë tjerë, sepse kjo është po ashtu e rëndësishme se mund të themi që Kosova, institucionet e sigurisë Kosovës janë më profesionale se institucionet politike, aty nuk kam asnjë dilemë, por se nuk janë vetëm institucionet e Kosovës që mund të futen në privatësinë e individëve. Janë edhe institucionet e shteteve tjera, qoftë për rreth, qoftë më larg, apo ta themi qandaruse në nish, mund të ketë kapacitet futet në privatësinë e individëve në Kosovë. Faleminderit. Sakt Burim ma qitet topin për m'ia bu pyetjen e fundit Jadeit. Jade, I want to end with you with a question that is not necessarily part of data privacy, but it's a risk, a country risk. Since the start of war in Ukraine, Kosovo too has been prone to more fake news than general. We are bombarded by influences from external countries in spreading fake news. And in this, because I belong to an organization that tries to fight it through third-party fact-checking of Facebook, I want to ask, is TikTok planning to, what is TikTok's general, let's just see what is TikTok's general policy in how it makes sure that fake news is not affecting countries in more levels than one, in politics, but also policy, health, and other information that could be spread fast. Yes, I'm happy to answer that. So we do have fact checkers. We have a network currently of, I believe, 16 fact checkers internationally. They cover about 40 languages right now, and that covers about 70 countries. We are looking to expand in the Balkans. Is confirming that recently. And we have some requirements we can talk about, I think, offline about how that works, but that is something that we're looking to do. I don't have the timeline yet, but we are looking to expand. But it does include some organizations, for example, like Reuters and some other international news organizations now. Obviously, this is a very serious issue, and it's something that we're very focused on. We have in our community guidelines prohibitions on this, and then also try to look for information through our automated processes that is intentionally misleading and deceptive. Additionally, we have systems to try to filter out when it's more of a campaign, when it's a coordinated campaign, because of course there's different technical things that are happening in that case that you can try to detect, if something inauthentic is happening, for example. And that's why we started also reporting on those types of campaigns. So we have seen, of course, Russian coordinated and authentic behavior campaigns, other countries as well. I mean, specific countries in different regions also have their own specific misinformation problems. And so on our community guidelines enforcement reporting, we've included a number of those different campaigns to read it, but including those campaigns that are more directly relevant to what you're mentioning. And we will continue to report on that so that we can also improve our partnerships moving forward as well. Faleminderit gjithëve që morët pjesë në këtë diskutim, ishte shumë interesant edhe kaq kemi prej diskutimit të sotëm që u mbajt si pjesë e konferencës që e ka organizu asociacioni apo shoqata shqiptare kibernetike bashkë me Findbug këtu në Prishtinë me përfaqësues të institucioneve të sigurisë, të privatësisë së informacionit dhe përfaqësues të TikTokut. Deri në emisionin e radhës, mirëmbëjtje.